Shkarkimi Ministrit të Drejtësisë Ylli Manjani nuk ka marrë vëmendje të veçantë në grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Mësohet se gjatë mbledhjes të SHN-s vetëm sa është komunikuar vendimi për shkarkimin e Manjanit dhe motivacioni për katës. Në funksion të përmirësimit të mëtejshëm të cilësisë së bashkëqeverisjes dhe të koordinimit sa më të mirë të punës me kuvendin, aktorët e tjerë shoqëror e grupet e interesit për çuarjen përpara të reformës në drejtësi kam gjykuar të nevojshëm lirimin e ministrit Manjani dhe zëvendësimin e tij me ministrin Vasili, thuhet në motivacionin që shoqëron shkarkimin. Gjatë takimit me dyert të mbyllur, kreu i qeverisë shprehur se koalicioni i qeverisës po funksionon. Burimet bëjnë me dije se deputetëve u është thënë se në aleancën qeverisëse nuk ka probleme serioze dhe se do të vijojë puna me reformat. I vetmi që shprehu mendimin e tij për mediat ishte zëvendës kryeministri Niko Peleshi, që motivoi vendimin për shkarkimin e Manjanit. Vetëm mund të them që të gjitha ndryshimet janë për mirë dhe besoj që qofse mund ta them konferenca e zotit Manjani tregoi vetë arsyet pse duhet pse vendimi ishte i drejtë. Ndërkohë gjatë mbledhjes është vendosur që në seancën plenare të Sejntes, majoranca do të votojë në mbështetje të projektit ligjit për statusin e naftëtarit.